Kiara Tito sërish surprizohet për këtë herë trëndafilat, ajo e thot me gojën e saj që janë ndër më të veçantat. Luizia ka bërë këtë surprizë të bukur apo dikush nga fansat e saj të zjarrt. Të shpresojmë që ajo të tregoj më tepër për sa i përket projekteve të saj të bukura, për sa i përket Instagramit dhe jetës së saj të përditshme, projekte të cilat lidhen base me faktin e vetëm se Kiara mbetet një ndër showgirl-ët shqiptar më të pëlqyer për publikun.